i Republikës e ktheu ligjin për koncesionin e Butrintit, duke dhënë dhe arsye shteruese dhe shumë të qarta për arsyet e këtij mosdekretimi. Sot dhe njëherë shqiptarët patën mundësi të dëgjonin nga presidenti i Republikës sepse ky ligj, ligji i koncesionit të Butrintit, është një ligj antikushtetues, një ligj që bie në kundërshtim me Konventin e Parisit, një ligj që shkel ligjet e tjera, korpusin e tjerë të ligjeve të shtetit shqiptar, një ligj që është në kundërshtim me ruajtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore, të identitetit kombëtar, të pasurisë sonë kulturore. Sot presidenti Meta në fakt tregoi edhe një herë se pse është figurë pa dëshiruar për majorancën e Partisë Socialiste, sepse ai ka qëndruar edhe kësaj here si garant i kushtetutës, i mbrojtjes pasurisë pronë publike, identitetit kombëtar dhe interesave të publikut. Realisht, më vjen mirë që në argumentimin e presidentit janë marrë parasysh edhe argumentat të quara me një shkresë zyrtare nga ana ime në presidencë, teksa kam vënë theksin se ky ligj ishte antikushtetues, ishte në kundërshtim me atë që parashikon menaxhimi i parqeve të kësaj rëndësie nga UNESCO dhe mbi të gjitha vinte rrezik për identitetin ton kombëtar shqiptar, por edhe për historinë ton të përbashkët. Nga evidentimi i arsyeve që Presidenca e Republikës ka shtuar në mosdekretimin e këtij ligji, desha të nënvizoj para jush faktin që Presidenca ka konstatuar që ky proces ka edhe një të metë tjetër që në fakt ne gjatë kohës nuk i kemi dhënë atë rëndësinë e duhur dhe ndaj desha ta nënvizoj me ju sot. Faktin që procedura e ndjekur për dhënien e titullit partner strategjik ADF-s, në këtë rast jep mundësinë ADF-s që të krijojë fondacionin për menaxhimin e Butrintit, rezulton se shkryer nga një organ që ligji 27/2018 për trashëgiminë kulturore nuk ja ka dhënë këtë tagër ligjor. Konkretisht, Këshilli Kombëtar i Menaxhimit Pasurive Kulturore nuk ka asnjë kompetencë sipas ligjit që të vlerësojë një partner strategjik. Dhe faktin që është pikërisht ky Këshilli Kombëtar i Menaxhimit të Pasurive Kulturore që ja ka dhënë këtë titull ADF-s e bën nul qenien e saj, konsiderimin e saj si partner strategjik. Realisht dua të sqaroj edhe një herë që ADF-ja mund të shpallet partner strategjik, sepse ka investime në Shqipëri, ka kontribut në Shqipëri, por kjo duhet bërë në një mënyrë ligjore dhe me institucionet që kanë tagër ligjor për ta bërë një gjë të tillë. Në këtë rast, institucioni Këshilli Kombëtar i Menaxhimit të Pasurive Kulturore nuk e ka këtë tagër. Dhe një nga kriteret që të mund të marrin në menaxhim, në këtë rast Butrintin, por dhe çdo pasuri tjetër natyrore nesër, është që partneri të jetë partner strategjik. Në këtë rast ka rënë grehina edhe rastit konkret, sepse është dhënë në mënyrë jo ligjore fakti partner strategjik nga një organ që nuk e ka tagër për ta dhënë këtë gjë, e nënvizoj edhe një herë Këshilli Kombëtar i Menaxhimit të Pasurive Kulturore. Sigurisht ajo çështje që media në fakt na ka ndihmuar këto kohë është fakti i mungesës konstante të transparencës dhe të gjithë përfshirjes në këtë proces. Kjo filloi me një marrëveshje sekrete, filloi me një marrëveshje të fshehtë, të cilë nuk e aksesonin dot as deputetët, dhe ju e mbani mend se kemi qenë këtu së bashku kur është bërë edhe deklarata e parë, por edhe betejë. Më pas fal presionit të medias arritëm të merrnim pjesë të marrëveshjes, pjesë të dokumentave të tjera derisa arritëm në fund të kishim gjithë puzzle-in asaj që ishte dhënia me koncesion e Butrintit. Pikërisht këtë e ka evidentuar dhe presidenti i Republikës duke thënë që mungesa e transparencës ka qenë një nga faktorët kryesor që e ka karakterizuar këtë vendimarrje, por dhe vendimarrjen e presidentit për ta kthyer këtë ligj me dekret. Sigurisht që është anashkaluar nga kuvendi dhe ju jeni dëshmitar të këtij fakti, se si un kam kërkuar thirrjen e ekspertëve në digjesa, në komisione, në digjesa të hapura publike në mënyrë që dhe ju të ishit
të ndërgjegjshëm për atë që ndodh dhe po edhe ne si deputetë merrni më shumë informacion. Dhe për këtë unë nuk kam marr asnjë përgjigje nga Kuvendi i Shqipërisë, por sigurisht kam marr nga përfaqësues Partisë Socialiste si Zoti Petro Korçë në Komisionin e Edukimit një premtim që ata do ta bojkotonin çdo lloj seance dëgjimore me ekspertë dhe me studios. Nga ana tjetër, presidenti ka evidentuar dhe atë që e kemi vënë në dukje shumë herë, mungesën e auditimit nga kontrolli i lartë i shtetit. Nëse kalohet në këtë formë menaxhimi koncesionare, i hiqet e drejta që për një pronë publike, për një pasuri kombëtare, kaq të rëndësishme të mungojë auditimi nga kontrolli i lartë i shtetit. Po ashtu është e papranueshme sipas argumentave të presidentit dhe unë përnumizoj vetëm 2-3 fakte të rëndësishme. Fakti që ligji, në këtë rast koncesioni i Butrintit, bie ndesh dhe me rezolutën e Parlamentit Bashkimit Evropian të datës 19 maj, e cila kërkon që qeveria dhe kuvendi për këto nisma të rëndësishme veçantë të përmbush konsultime gjithëpërfshirëse me grupet e interesit dhe me shoqërinë civile. Për këto dhe të tjera, por sidomos për faktin që Butrinti lidhet me identitetin, trashëgiminë tonë kulturore, vlerat historike të saj dhe të popullit shqiptar, presidenti e ka rrëzuar këtë ligj. Unë mendoj se rrëzimi këtij ligji nuk mund të jetë dhe nuk duhet të jetë mbyllja e çështjes së menaxhimit të Butrintit. Unë sugjeroj që kolegët socialistë jam e bindur që nëse ata do të veprojnë në mbrojtje të interesit publik dhe në mbrojtje të ndërgjegjes së tyre kushtetuese që duhet kenë si deputet, do duhet ta votojnë pro dekretin e presidentit, por jo për të mbyllur rrugën menaxhimit të mirë të Butrintit, por përkundrazi, për të hapur një diskutim dhe për të hapur një formë të re të mënyrës menaxhimit të trashëgiminisë kulturore, e cila sigurisht nuk përjashton privatin, por privati si një ndihmës si një donat në formën e donacioneve, si një donator pra, për të ndihmuar në menaxhimin e pasurive kulturore dhe jo për ta marrë atë me koncesion. Në arsyet e mosdekretimit të këtij ligji është vendosur dhe nga presidenti i Republikës fakti që un kam depozituar një projekt ligj për ndryshime në ligjin e trashëgiminisë kulturore, i cili është edhe ligji më nga e cila rrjedh ky koncesion dhe i hap hapësirën privatit për të marrë koncesion pasuritë kulturore dhe sugjerohet që, siç është edhe e udhës, besoj që kjo iniciativë të diskutohet bashkë me dekretin e presidentit, sepse është e rëndësishme se ndryshon bazën ligjore mbi të cilat mbahet ky koncesion i Butrintit. Realisht mendoj se një diskutim i gjërë, një diskutim që nuk e përjashton as ADF-n, as ekspertizë të tjerë të huaj, as kontributin e Akademisë Shkencave, shkencëtarëve shqiptarë, akademikëve shqiptarë, arkeologëve shqiptarë, do të jetë forma më e mirë se ne si mund të gjejmë zgjidhjet optimale për menaxhimin e Butrintit, pasi shteti ka deklaruar që ka dështuar dhe nuk e bën dot menaxhimin siç e ka aktualisht të Butrintit. Me këtë rast dua që të përshëndes sugjerimin e presidentit dhe të garantoj që do të jem një nga deputetet firmëtare dhe një nga deputetet nismëtare për të ndërtuar një komision të posaçëm i cili të ketë mundësi të merret pikërisht me modelin e ri të menaxhimit të Butrintit si një pasuri kombëtare vlerë e trashëgiminisë kulturore. Sigurisht që ky është një hap që vjen mbasi të rrëzohet ligji dhe të shqyrtohet dekreti i presidentit, por mendoj se duke parë realisht arsyetimin që ka dhënë presidenti, shkeljet e ligjit, shkeljen e kushtetutës, nuk ka asnjë arsye logjike se si majoranca të vazhdojë në këtë rrugë të shkeljes së ligjeve të kushtetutës dhe të tjetërsimit të asaj që është prona publike, pasuria kulturore, trashëgiminia kulturore shqiptare. Shumë faleminderit, në qoftë se ka pyetje. Faleminderit shumë. Keni ndjekur këtë deklaratë drejt për drejt nga kryesia e kuvendit.